Në shkollën e mesme, edhe ku as po studioj, po çka studioj? Ranë propozime të ndryshme. Gjuhë, letërsi, matematike, fizike, kimie, bile bile astronomia u përmend. Nana ime e ndjerë thonte doktor. Me bo doktor se është hallik, e do të ja gjuni lashin vit. E sa i madh, i madh thonte avokat, Avokat thiru, i blu guha si çakalla e mullinit, i merr kare kare. E unë as avokat, as doktor, shkova në akademi, u regjistrova në Beograd, për atë. E harrova të them, sa isha shkollë fillore, që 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 punën i ditë dreqi, mbledhet prindi vjen baba im, i ndjerë, mbledhet prindi. Edhe punë mësusja, pak në kejnë rapa, më falni, Fol mësusja, ky po mëson, ky s'po mëson, ky mirë, ky s'po mirë, ky po më vonohet, ky po më detyra, nuk s'u përmend hiç mësusja. I thotë baba, ai po bili jam ai Ademi, çaj po. Mësusja i thotë, për Ademi mos më flet, hiç ajo shembull. Baba e u tu, krejt prindët e shikojnë babën të. E vjen baba të shpi. E të të E të të shpi ma të Se jo me po, ti ka më në një dhe djali të pa ka ma shtyrën, këtë klasa mirë, veç ky shtrembëllore. Vendi asë një kur babës, që shembullore është më mirë. Atë baba tha, po pse ajo mes nuk tha ki djali ti po tha shtrembëllore ka të Mes, po tha tha ti puneta, shkova në akademi, u regjistrova për aktor në Beograd, e kur u ktheva i tregova babës, ma tha një fjali që besomni, që 21 vjet, 25 vjet teatër, sa e ka për një ditë, të një fjalë të ti. Tha, ani tha djali jem, po, unë kom pas qef, tha, që ti nesër me marrë grun për dore, e me shku në teatër, me shiku shfaqje. Tash tjerët i marrin gratë për dore, vijnë shikojnë ty, ti të një shfaqje. Pa dilet punë. Po ta shikoni, unë për shumë ka pasë të Falë. Nejta sa nejta në akademi, nuk e krema, nuk diplomova. Vitin e tretë, lash akademi, nuk ktheva në Prishtinë, isha bursist i teatrit, u ktheva në provu në teatër, në teatër kombëtar, atë teatër ku punë. Po shka teatri për kur së njefti. Kur zvikit e unë bëjë, isha dukshëm ma i ri, sa aktorët e vjetër. Qani Pallaskë, Ragip Loqe, Malograme, ka tjerë, Krejt të ndjerë, kur së që, kur vite ajo farë portirja, farë pastrusja, farë argatja, kur së ku falti, veç që shëne për teatër. Herën e parë që ka folë me një ata jeti, ka qenë kur më tha, emër e të që tjerë, që të ma një bore. Ja dema burekun, ku mësim ta tjerë, jo tre katër muj ditë e parë, teatër, edhe që isha ma shkolluni në akademi, ju blesha që bapa, gazeta, bureka, deri sa nuk du ndamja roleve shfaqjes Otelo, Otelo e Shekspirit, regjia Ndoman Shala, aty më pari të palli shkute, Ushtari 4 dhe 5 të përkujtot, atë një punë. E u pësova, tamam, shkove për gjithë të sekretarit, tuk tuk tuk, me dita me dita, në mo me marrë rolin. Pa cili rol? Rolin që pa kanon të më shala, do thellon. Ta s'ki rol. Në kom rol, o burta, s'ki asë një fjallë një statist. A hisko me këta hi? A, i me të. U prej kohë. Po mrani grip, ti mu prova të mrani grip, meta në Mitrovicë, një javë ditë tjera në punë. Risha, pisha, bara, dhe thësha, si s'po e kam në përzonë, me thosh, po të shpia. Kaloi gripi, era në punë, kur hina, te portiri, Abdurrahman Shala, me një qamë, në dorë, vazhdimisht, ai ka pas zakon këndonte opera të ndryshme. Dash me shikon orarin e provave, me dojë për tora, me më gjez. Tash unë erdha, ku e Tash edhe ka të kur s'mut një javë ditë, a dini ku të pas gripi, a shikoj ka. Mu prej ko, tash kjo s'u paska pa, kjo s'u pe di që po një shfaqe ti. Mos me zgjatë, edhe premiera, ma rasën një shlem në kokë, ma veshën një plot i fund kamve, ma dha një shpat ma gjatë se une, më dujtë në skenë, hyna skenë, kjo i publiku me qesh, unë aktori dramës, që kom qenë ishti publiku me qajtë, ata qeshë një mu, edhe për që të qesh atë rol. Mandej një regjisor i Beogradit, e mujtë në skenë një shfaqje tjetër, ai lifti pe akademisë, ma dha një rol të mirë, po si ku shpeshin prova. Isha ma i dobti, e shisha, të po lexojnë mirë Xhevati Lezhja, Shaliu, Ragip Loxha, të në mas kësore, Shaliu. Regjisor të ke, hajtë të mi. Ishte shef në Beograd. Edhe prova gjenerale, prova gjenerale aso kohe, vinte këtë këshilli artistik, vinte me pa prova, drejtoria, këshilli artistik, gazetar, edhe vlerëseshin provën, a mu dhonë premiera, mos mu dhonë premiera. Unë isha unë që të në fund skenës, prapa Vërgjizare Domi, dhe veç prisha kur do mu qu, cili nga ata do të qonë të thonë, po që ata deri ku se e pruni këtu, qaj ka dhe? Po, i pa përlavdohet, dhe fasit të një më të madhe, një ngrit për një logja, një njeri, tha kjo shfaqje, pos të mirave të tjera që me ka krue, me ka kru një aktor të ri, shumë të talentu, Adem. Dhe se platformi. Avari më ronë, unë për qatë. Një javë ditë kom dalë, çdo sabah, fes sabah, që për një me pa që po shumë gazeta për mue, nuk dhe kritika se nuk dhe kritika. Kush? Tek pas një vetë ditë doli kritika, kishte shkruar dhe Apshita, ose Maksut Shehu, shumë kujtohet, Kish folë për shfaqje, kish lasë për shfaqje, por, mu s'më kish përmend. Tek në fund fundit, role tjera interpretu, kë, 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 dhe, viz, Adem Mikulli. Hej, ka shë, ma keq, ma mra, kur se ka të ka shë. Po ma ndi, ka nuk vite, dal nga dal, puna për e më vendin, po me po po, e bona vendin edhe, Ma ndi një pak tepër, ma tepër sa që për më i ju, edhe mërzit edhe publikun edhe vetën dhe këtë. Dhe kështu i kalua vitet e vitet e vitet e vitet e Qas po bërë? Kom pa këto të mrekullueshëm, cilët nuk i njeh nga i të në bife kur dhe në skenë, transformimet të tmerrshme, nuk e njeh, me një artikulim, me një dikcion të posaçëm, me një emocion që kalon rampën dhe mbërthen këtë publikun. Kom pa ato të demëdhej, që vetë është një aktor të mëdhej, unë aktor i madh, e lujtë me za artificial, e të kom publikun të që shtu, kur flasin me partnerin, por me partnerin e shikon publikun, s'më një publikun, apo feri, sa mirë po lujune, se është para aktori, apo. Njëri nga kini, njëri nga tek, ose kore kam bujtë të privat, tjetër, ku jeni bre, ua, ha, ha, ha. Ma di për këtë fotin o këtë ta pa. Një fjallë që marrë vesh. Më sot. Si s'po deli njeri me thonë, more hej, nga biri ti, si do të rasoj. Qas po po, po po sende të mira, po po sende të mira. Ko pa aktorë që flasin me vokale të hapura. Ka aktorë që lavdrohen, kom pa aktorë që ju vjen turpi publikut. Kom pa aktorë që flasin në rrugë dhe këndojnë tekste që çiftëria e mungon. Unë jam muslimani, unë jam syna. Unë jam si soni. Të ndryshme. Desha një përkujtue, një për një momente, Qas po po të po po, destinaci, po që bash i mirë, po drejtën, po që edhe dreq, po se në të qash në e dusha po, dusha shfaqe, po prap isha i për herë ju për ku. Una, unë edhe shkru një komedi. Po po që janë nga komedi drejtorisë, ta lexoj drejtori, Adem Mikullon, që e ka shkru një komedi, që po ta, që që, ja që ka të ministaj, i kishte gjuhë kështë që të hajtë për e të komedi. Po që ka bëjo? Po pëllëma. E shkruj komedi,